para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Enca ka premtuar se 2021-shi do të jetë viti i saj dhe se do e shijojë në maksimum. Teksa ishte me pushime në Dubai, ajo premtoi se do të sjellë shumë këngë të reja dhe se punën do e shoqërojë gjithmonë me pak relax. Teksa të gjithë po prisnin projektin e saj më të ri, ajo i ka surprizuar të gjithë me një postim në Instagram ku shfaqet duke përqafuar një mashkull, identitetin e të cilit nuk e ka zbuluar, pasi në foto shfaqet vetëm me shpinë. Të gjithë ndjekësit nisin me njëherë dyshimet se mashkulli misterios ishte Beart Recepi dhe fansat mendojnë si këngëtarja e ka zgjedhur atë për klipin më të ri të saj. Dhe në fakt, kështu është e vërteta. Para disa ditësh, fansat e këngëtares kanë publikuar një video në të cilën Enca shihet duke ecur me një makinë që drejtohet nga Bearti. Gjithashtu, rreth e rrotull, ata ka një staf të tërë, i cili duket se po merret me xhirimin e klipit të ri të artistes. Thuhet se këto xhirime po bëhen për këngën e saj, të titulluar Rakia, të cilën këngëtarja ka lajmëruar se do e publikojë së shpejti. Ditën e sotme, ajo u ka dhënë fund dyshimeve, ku ka publikuar në Instagram një foto të Beartit në ambientet e hotelit. Me sa duket, këngëtarja ka bashkuar forcat me Beartin për projektin më të ri muzikor dhe nëse ka diçka më shumë mes tyre, kjo mbetet vetëm për të parë.